Unë jam me deputetin e Parti Socialiste, Zotin Gjemal Qefalia, për të biseduar në vijim në apsirin e intervjistës në e sotme. Zotin Qefalia, mirë mbrëma, mirë se erda. Mirë mbrëma, falem dhe erdo. Ka shumë qështje për dhe të, të, të diskutuar, si do mosaj përket Komisionit të Sigurisë dhe Komisionit të Ligjeve, po duke unisur nga një lajmë i para pak minutave dhe në edicionin tonë qëndror të lajmeve, është deklaruar nga Komisioni Sigurisë, që do të kërkojnë në fund të raportit Komisionit e Timor, në shërbimin informativ shtetëror, edhe të thërasin kreun e shërbimit informativ shtetëror. Zotin Visho Ajazi, di ka për të apyetur në lidhje me atë që ka pritet të konstatojnë. është e vërtet kjo gjë? Falim derit për ftesë njërë, se në ndërprejtë që të ndërim. E dhja që fokus i kryesor do të dhe i bisedës të uet dhe fokusohështë e pikrisht të gjelajmë që është prerur në njënga media televizive. Në fakt, asë nuk është e vërtet, ne kemi deklaruar dhe ma dje nga kryetari i Komisionit Sigurisë, është bërë prezent dhe para medjave. Para disa kosht, ne kemi ledzuar raportin që grupi i kontrolit ka kryer dëtyrat e saj në mbikëshyri e vërmëtarisë të shërbimit informativ, dhe për aqë kohë sa nuk kemi një vendim tjetër të ndërmarë nga komisioni, asë gjë nuk të është e vërtetë. Po, nuk e përja shtoni mundësin që kur të uh, bëhet raporti ju të athërisë zotin Lika. Të një unë jam këtu, për të thënë ato që të cilat janë reale dhe ato, ato që kanë ka ndodhur. Ato që kanë ndodhur, se zdo të ndodhe do jetë një diçka tjetër që media juaj pa tjetër që do jetë e informuar. E kuptoj, ndërko shumë lajme kanë qarkulluar këtë kote, cilat kanë nevoj për konfirmim, zoti Qefalia, në lidhje me këtë inspektim që po bëhet brënda mjendeve të shishit. Kanë da lajme të tipit janë përgjuar gjithë krerët e shtetit. Dje krerët e opozitës sot në kryet qeveris, presidenti, zotit topi, po ashtu është futur në listën atyre që janë përgjuar nga shqishë. Shtë e vërtet kjo gjë? Unë nuk jam këtu për të konfirmuar lajmet që kanë dalë në për media. Unë nuk jam këtu për të thënë se unë jam pjestari Komisionit Siguris dhe pjestari ekipit të kontrolit i cili mori autorizimin e Komisionit i Siguris ushtroj një kompetens kushtetuse të mbështetur dhe në regulore e kuvëndit, është për të ardhur keqë më fakt sepse në këtë komision të vogull, mikro komision, duhet ishën dhe dy përfajsuës të partiz demokratike, por ato nuk e pranuan, ashtu që si që nuk u mundua, si u mundua dhe në fillim kuretari i shërbimit informativ të heziton dhe për kontrolin, por më pas është ushtruar kontrol dhe kontroli i komisionit të siguris dhe i këti grupit të vogull, ka qenë një kontroli bazuar mbi disa pikat të përcaktuara që janë bërë dhe mediatike. Në qëfar faze jeni në deritanif? Ne jo, duhet të vazhdoj dhe pak i den për të sjaruar dhe juve dhe opinionin e gjërë që Ky kontrol ka konsistuar në tre element bazë kërësor të cilët kanë qenë letra që është bërë publike edhe nga televizioni i uaj një letër qarkore që është dretuar gjithë komisariateve të policisë për të informuar për numrat dhe telefonit dhe për të ndjekur në vazhdimësi, e cile është një veprim absolutisht i kundralishëm. Problemi i dytë ka qenë një problem që televizioni i uaj ka meritën që e ka inicuar i pari, ka qenë për disa emrimet të cilët janë jash kriterëve dhe problemi i tretë, naturisht problemi i përgjimeve ndryshme. Uh, janë këtë direkturën absolutisht nuk janë problemet të cilët për bëjnë sekret dhe për për opinionin e gjërë, por gjithë pjesë atjetër pasaj është një pjesë që komisioni e ka ushtruar kompetencen e saj në bastë të kushtetutës dhe regulore së guvëndit, ka uh, raportuar në komisionin e siguris dhe ndërkohë në jemi në fazën e propunimit të materialit, vënën në DNI dhe të kryetarit të guvëndit, për të informuar rrëth problematikës dhe pasaj do jetë vendimari e këti komisioni që do ndërmari hapa të më për e curin e më në funksion të këti shërbimi. Do të thotë komisioni që ju keni ngritur dhe që po inspekton në shish nuk do të ketë për detyr vetëm një raport për fundimtar, po do të marri dhe hapa të më për e curin e këti shërbimi varsit, që do të thotë edhe propozimin e shkarkimit qoftë të varsit, njërit apo të tjetrit? Po nuk tjetërit? e ka kompetens komisioni për të kërkuar shkarkimin. Ne jemi komision Big Qyrus bështetur në rrugëtorin e punës. Po që mund të bëni ju ligjërisht ne për bën, mirë e punëve në punë shishë? Ne, si komision, bështetur gjithë një në kushtetut dhe në rrugëtorin e kuvëndit të Shqipëris, ne kemi pregatitur materialin dhe këtë material doja vejmë në djeni kretarit të kuvëndit, pra ka pasur një keqkuptim dhe një një alodime dhe nga disa media të cilët të pretendonin edhe shkruanin që këj komision dhe informojë kërëministin. Në nuk jemi të dërguarit e kërëministit atje, jemi të dërguarit të kuvënit të Shqipëris. Pra, kjo material... Se material, material? Absolutisht, në nuk është dhe tyra jonë si komision të informojmë kreministin. Ne kemi bajtur, si që thasht, me agent përcaktuar nga komisioni dhe kemi marrë votat e komisionit të siguris për të ushtruar këtë kontrol. Kjo material që është bërë, është bërë prezent me gjithë problematikën në saj, dhe duhet të thënë që probleme nuk është se s'ka patur, ka patur probleme në kontrolën e shërbimit informativ kontar, dhe më pas dojenë përfajsusit e kuvëndit që do njën organet drejtu se kryetari i kuvëndit, përfajsus të tjertë që kanë dhe ushtërën kompetenca drejt për drejt për të njohër me problematikën, pse jo për të njohër dhe kryetari në shërbimit informativ për disa mangësi dhe të metat të cilët do e mos duhet jenë në rrugën e zgjithis me qëllim që shërbimi informativ kontar të kryoj dëtyrën dhe, dhe misionin e ti të cilën e ka përcaktuar dhe në kushtetut. Dhe në do të avem në DNI absolutisht. Do nuk do, keni për qëllim të duar, shkarkoni kreun e shishit? Absolutisht, po qështë që kjo që aludim që thua, ne nuk jemi për gjuheti shtrigas edhe për të kryuar një komision, për të kontroluar dhe për të shkarkuar kuretari në shërbimit informativ. E curia e komisionit është, deri në këto moment e është në këtë fazë. Pra, është pregatitur materiali, janë informuar, do pregatitat një draf materiali shkurtur, ku do informuat kuretari i parlamentit për veprime, dhe do jetë po kë komision që do të kryoj mundësin për të vazhduar kontrolin ose për të ndërprerë. Momentalisht jemi vetëm në fazën që është ushtruar kontrolit dheri me 31 korik, është paracitur materialin në mes të shtatorit dhe tani jemi në fazën që do të gjukohet se si do veprohet më pas. E kuptoj, ndërkoj një tjetër reform shumë e rëndësishme, është reforma në drejtsinë, në datën gjë ashtetor presidenti Republikës ka thiru një tryez, do të jenë të pranishëm edhe përfajsues qeveris nga Ministria e Drejtsisë, Me që do tjetë gjithë, gjithë përfshirë se kjo, uh, kjo reform ashtu si që është kërkuar dhe ashtu si që duhet në fakt dhe qëfar do të bëjë majoranca që kjo reform tjetë gjithë përfshirë se? Shiko, unë uh, absolutisht uh, e qëmoj si një veprim shumë të mirë të presidentit, në se të vonuar, por gjithës e si është një gjithë shumë e mirë që mësë fundi dhe presidenti kërkon të japi kontributin e ti të një reform shumë rëndësishme që të qytetarët siptare presin për marvajtjen e drecësis, sepse në Shqipëri, nëse ka një gjë që ka stonuar dhe vazhdo të stonuar është probleme i drecësis, vetëm drecësi nuk mund të flitet në Shqipëri. Dhe shpresoj që opozita, pas përfundimit si pas saj të suksesum të një kongresi që zjodhe dhe antarët e këshilit të saj komptar, që gjë për cilën nuk jam unë personi që gjëkoj, por doja të shpreja edhe një mendim që kjo opozit do ishte me interes së gjërim, naturisht, sepse nuk jam unë personi që dhe në duke, sepse është një parti tjetër, po tjetë brënda spektri tim edhe mundet të ndaleshe. Shikoj që kjo parti ka smangur dhe ka larguar disa nga dritusit e saj të cilët kanë një kontribut të admirushëm në partinë demokratike, duke ofruar njerës të cilët mund tjenë njerës të afrëm të kryetarit aktual të partis apo të ishë kryeministit. Dhe ju përqenë të, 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 të ju zoti që falia kur, për... Uh, në gjarjet uh, uh, brënda pësës bëhen komente nga pëdëja? Jo, absolutisht, si po më ka bërë për, për sinqerisht të lesh sot jashtë njerës me kontributet të tjilë, si Zoti Rusmajli, Zoti Hoxha, Zoti Viktor Gumi, janë njerës të njërë cilët njërë të kanë pasur kontributet dhe të ofrosh njerës të cilët kanë kontribut, vetëm se kanë lidhje, me gjitha të kjo është punë e opozitës. Jo, jo, por, mbetim unë, i pak tu se është dhe punë e mazhorancës, dhe partia socialiste ka bërë të njëtë njërë në disa momente. Ka lërguar njerëzit me kontribute shiko, dhe ka ofruar njerës të rinjë të ve... pa jetë politike, apo së shushur? Pa mendimit tuaj që partia demokratike po sënon të imitoj partinë socialiste jo, në të gjitha dhe Jo, nuk është këtë nuk e ka shumë jo, të zodi që falia. Po a them unë, po a them unë, nuk më thati juve, po po a citojon. Edhe ju keni bërë të një të një gjepo, thamë. Pamvarsisht, sepse ajo po mundohet të imitoj parti socialiste, ma ndohet, ma dje dhe të zjedhe e kërëtarit. Me qenë se fitoj zoti Rama nga kërëtar bashkije, me ndonë që edhe zoti Basha do fitoj kërë Parti Socialiste dhe një kërëtar i cili është legjitim dhe nuk është konsestuar zjedhjet dhe kemi një kryetar partije që zjedhjet janë kontestuar dhe kemi po një të njëjtën të kshilë komtar, ju du ta shikoni që do ketë shumë kontestime dhe për zjedhen që u bënë. Të japis rezultatët të zjedheve me 7500 votuës që kanë marë pjesë në kongres, të japis për një dire dhe të thotë të, të marë listën që ka përcaktuar zotëria dhe të veshë. Gjithës e si është punë në opozitës, punë në, jo, në mazhorancës. Kam përstupen që në politika në, majoran... në Shqipëri është një sojnë në këtë drejtim dhe në këtë vrejtja po sugjerim që bëtju zoti qefalia, Si opozit, si mazhorancë? në kushtet si aktuale? Si mazhorancë, mazhoranca ka pasur të gjithë disponibilitetin e saj për t'i kryuar mundësia opozitës. Kryeministri dhe lideri i Partijës Socialiste është prejur në mënyrë taksative dhe nga raportet që janë në kuvëndin e Shqipëris, që opozita ka pasur të gjithë rolin e saj dhe mundësin për të shprehur dhe për të dhënë mendimin e saj. Mandje janë krijuar dhe komisione. Komisioni hetimor për policinë është rasti, domethënë në rastet e para sapo e, Partia Socialiste erdhi në pushtet, padi një kërkesë për ta ngritur komision hetimor dhe, dhe u ngrit. U ngrit dhe u kryesua nga Partia Demokratike. Ndërkohë që komisionet hetimore të Partisë Demokratike kur ishin në pushtet, janë bërë qesarake. A, po ju po krasë, ju po, po imitoni partinë demokratike jo, jo, dhe në jo, pushtetë? ne kemi pasë të gjithë sërëzitetim, po beso po ju... Po imiton A, ju imitoni partinë demokratike dhe në pushtetë që jeme mos e mërë fare si shumë? Ju kujtojnë komisionet hetimore të masakrës e tivare që edhe vetë Ramizalia si mori vesh rezultatet e ndiri Ramizalia. Shërën si ka e Ju kujtojnë komisionet e timori kriuar për veshin që Zoti Rama u akuzuar. Pra, ka një seriozitet nga Partia Socialiste për të akrijuar të gjitha mundësit Partisë Demokratike po për të shprehur Zoti opinionin e saj. Pse ju desh kaq shumë kryeministri i Rama që të ta lindë opozitën jashtë parlamentit dhe të plotësonte apo të thoshte ato fjalë që opozita i priste? për kra uh, komisionerit të zgjerimit Zotit Fyle. Do të përjashtojnë ata që do të ketë incidente dhe hajdini nuk u vend, sepse do të plocojmë gjdo kërkes të uem për komisionet Gjoja i marë. Unë doja të korejgjoja që në kryet e fjales që thorni pse u desh ta linë të jashtë. Por nuk e ka lënë jo, zotë i rama, shumë, por nuk e ka lënë zotë i rama opozitën garanci. jashtë. Që au jetë të këtë garanci. Garancin e ka shprejur dhe unë jam antari Komisionit Sigurisë dhe është kryuar të gjitha akseset dhe mundësis. Në fund fara nuk është bërë privileq, është një drejtë kushtetuse që i takon opozitës. Cili akses nga disa... Kemi një opozitë e cila e ka të gjithë hapsirën për të shprejur mendimin e saj në Komisionet e timore, në Komisionet e Parlamentit, në Kuvëndin e Shqipërisë. Por këtu nuk mund të arrim Ando, deri në denigrimin e figurës e deputetit. Nuk ka më parlament dhe deputet të cilët të gudzojnë, të marin dhe të shajnë dhe të ofendojnë deputetet të kujdo krau që ofshin. Dhe kjo po ka të bëj... Po që ti gjuaj? Ka një... Absolutisht është një shkelje dhe... Po pëse përmënd një vetëm një anë ja, dhe nuk e përmënd një për të gjithën? Pëse pas ka parlament kër e godet dhe pas ka parlament kur e fyën? Absolutisht, po akrejo ja pra kemi një parlament që i kryoj këto mundësi dhe i kryoj atë serverin e saj avurin dispozicion pamjet filmike që ndodhën gjarët në parlament, kemi dhe një qeveri tjetër... Ja dhe ja atë, atë kujtë, ja dhe atë ja prokuroris. Absolutisht, por ne po njojme institucionet. Por ju s'keni të po drejta pengoni. Pak, shikoni pak në jo retrospektiv. Në retrospektiv, kemi vrasje, vrasje, katër vrasje në mes të bulevardit. U vajten atje dhe nuk u dhanë pamjet filmike. U prish serveri. Jo vetëm kajqë, Por pati një urdhër nga prokuroria, po bëjmë ndryshimet, me ndryshimet. Po, po, rrit, rrit, ja rrit, dhe... që kërkuam ndryshimet. Një urdhër nga prokuroria për t'i arrestuar katër gardishtë. Ritmin e keni shumë të vogël dhe pritë më janë shumë të mdha. Shpa ndodhe sot, kemi deputetet e Parti Socialiste, të cilët janë paracitur në prokurori, kanë pranuar akuzën e tyre si pas prokuroris, gjë për cilën do vërdatohat në gjykat për njare që ka ndodhur, dhe kemi të bëjmë me një shtetë legjorë, ndërko që kemi atë arnë që unë ju përmanda. Pra, jemi dhe shumë më ndryse dhe shumë më ndryse në mënyrën e trajtimit problemeve dhe të zgjidhjeve të halëve të opozitës. Kjo është dëtyra e majorantës, të i kryoj të gjithë hapsirën e nevojshme dhe domozoshme për zgjidhje në problemeve. Jeni për shtetë ligjarë? Absolutisht. Atërë ku gjukata për, për, shikoni... për shtetuese ka vendosur dhe i ka dhënë të drejtë kërkesës opozitës që komisioni e timorë për uh, që ka kërkuar opozita për serverin e tatimeve dhe, dhe vendimi që ju keni marrë shanti kushtetues. Pse nuk e keni zbatuar? Absolutisht, për nuk mund të zbatojmë duke bërë deklarata nga shqupi. Po fëtem për ju, Por ju pëse se keni qenë, zbatuar vendimin e gjukatës kushtetuese. Po ka pasur një kërkes që, që ti shërbej sa ardhme zë tjet, një veprim i matur dhe të jetë afaqat. A ka faqa. një vendim të gjukatës kushtetusa? Absolutisht, po kësa vendim e të gjukatës kushtetuse ka patur. Gjukata kushtetuse... O, në dalor... jeni për shtetin ligjorë, o nuk jeni për shtetin ligjorë? Nuk ka dy standartë. Gjukata kushtetuse, absolutisht e jemi për shtetin ligjorë dhe të gjithë kërë ministri e shprehu shumë qartën të takilmi me komisionerin fylle, ku u tha që opozita të vi në parlament para qesi kërkesat, më bështetur në kushtetut, po të silët si opozit, jo si mazhorans, të silët si opozit, në, në shfarë duhet të thejmë të silët opozitë. Nuk mundet ne të kryoj problemet të cilët nuk qëndrojt dhe nuk janë bazuar në kushtetut dhe në rrgullore në kuvëndit për dhën të dhënë të drejtë hësë të amari me të mirë opozitën. Opozita duhet jetë në rolin e saj. Bile ju i keni par reflektime që ka patur kjo qeveri. Ka patur dhe gabime nga disa drejtus në përqarqet të Parti Socialiste të cilët ka nëmruar njerëz jash kriterave dhe ka qenë reagimi me njëherë shumë jo vëtë ministrave, por edhe i drejtorove të përgjishme të cilët ka reaguar me njëherë. Kjo Mir. është dëtyra opozitës. Mirë, po flasim pak për dëtyrat e mazhorancës dhe për atë shkan të shkandot brënda mazhorancës, se sot do të flasim për majorancë, nuk do të flasim për opozitën, njerë tjetër kur të frasin një përfajsues të opozitës, do të flasim për Partinë demokratike dhe për të. Si po ecet me zyrat për mardënjet me uh, ministrat dhe deputetët? Si mardënjet e ministrave me deputetët, disa zyra që... Po këtë e pra kjo është ndryshimi, që ne jemi... Po më thuaj, po ma, ma lërë ndryshimin se e bëjnë vetë të shikusin ndryshimin. Ka një komunikim shumë normal, normale mm -hmm. që jo është do gjë ka vajtur në, në, në kushte optimale për të plëcuar të gjitha të gjitha dëtyra, ka pasur dhe neglijenca nga disa ministra, lidur me zbatimin e disa dëtyrave konform nevojave që kanë paracitë të qytetarët, duku u bërë prezente dhe nga anajon, kanë gjetur zhjidhe, normalisht e jemi një, një majoransë që nuk jemi në parlament vetë për të quar kartonin dhe sa erë ta bëj me dorë Kryeministrin ngrie kartonin në jeshilla për të kundërt, por ne jemi një mazhorans dhe aq më tepër deputetet janë një mazhorans që mbykyrin veprimet e qeveris, e organeve lisë batuse, dhe i bëjmë prezent sa erë që ato diktohet. Keni, pra, në një farë uh -huh. mënyre, ne do të të kryem dhe rolin e opozitës, brënda majoranës, sepse mungon në opozita. Po të kuptoj, për këta është sue, ju keni deklaruar në mbledjet grupit që disa ministra si me deputetës si të ishit ju opozita? Absolutisht, unë nuk di se që farë lajmë është dali në gazeta, unë jam shumë institucional dhe jam shumë kritik, edhe ndaj ministrave, edhe ndaj krye ministrit, nëse do të andjej të nevojshme që mund të ketë veprime dhe E di sepse kam një kryeministër dhe ministrat respektiv të cilët i shënim të gjitha këto dhe vje në levizje absolutisht të gjitha raset kur problemi qëndroni drejtë. Ka pas në ryur dhe të vetë kryeministrit për shumë problemet të cilët kanë gjetur zjede dhe unë. Jam deputet për t'ja bërë prezent, ma djeve, qofë me mesaj, qofë me shkres, qofë me kontakte, e informoj kërëministrin tim, se është kërëministri i mazoranzës, për problematikën që në deshë në zonë. Për... Qëfar problemesh kanë kërësisht njerëzit që ju takoni në teren? Shiko, problemet e njerëzve janë, janë të shumëta, për hirtës e vërtetës. Të janë të shumëta, sepse ka, ka, ka qenë një situatë, cila është në pamjet parë, ishte një fasad, nuk ishte një realitet. Njerëzit sot kanë kan, kan pro, kan probleme punësimi. Kanë një të jashtë zakonshme. Edhe kjo është Kjo është editur, kjo është parësoja. Absolutisht, po djetë punësimi është një nevoj imediate që ju shërben drejt për drejt që një në punë nuk është tjesë marja rogës, është dhe një që tensionim, është dhe një ullje stresi. E keni gjetur juve zgjidhjës se si do t'i fusni në punë këta njërës, Le... a zgjidhet kjo të duke ju bërë presion ja. ministreve, ja. a mund të futen të gjithë në punë në administratë, dhe që e falia? Po nuk e kemi konceptuar në këtë formë, si shtoni ju, sepse ne dim që administrata e shtetit është 70.000, është 70 80.000, ndërsa nevoja për punësim, shqiptarët kanë votuar 1 milion, dhe nuk, nuk pretendojmë që në 1 milion votues, të sistemojmë me 70 përpjekja që bëjmë në deputetet, përpjekja që bëjmë ministrat, përpjekja që bëjmë kërë ministri, është tithja investitorve të huaj në Shqipëri, për të kryuar mundësi dhe aksesa punësimi, për të pasur nëse vjen një firmë greke dhe punon në rrugën e krabës, kjo të mosimari punëtorët nga një zonë të sjeli nga Greqia, po të kryojmë mundësin kësa e firme që tjenë punëtorët vëndër, që ta kene dhe mundësin afer. Jam shumë dakor. Për shumë takimet që bëri kërë ministri pardje në, në Italië është një sensibilizim që i thuet biznesit huaj me Shqipëri mund të punohet, dhe ju për shikoni që mund të punohet, sëpse në të ne jemi një vënd i, i garantuar, një qëtësi absoluta, ju e patë kulbja rriti vizita e papës, besoj duhet tjeni dhe ju të knajgjur dhe të ndjeni krenar për një, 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 një veprim spektakular të forcave të ministrisë i brëndshme. Ne nuk jemi si krenar për një ditë, zodi që falja, ne duan të preqin dhe njësaj. është, të një, mesaj, është një, një mesaj i mirë që Shqipëria po bëhet, Shqipëria po bëhet, të gjithë kalonit të sheshi dhe ndjeni mirë, të gjithë kalonit kërmin, po, Apo, po, shksu, jan... të kërë ministria dhe ndjeni vërtet mirë. Apo së shku, të gjithë kalonit në rrugën e rina, si të thone, o bë bë për ku ishim dhe redje. po, dhe po dhe. shumë pak. Pra është kjo ka... shumë pak, normalisht, sepse pritëshmëria e njerëzve është shumë e madhe. Kjo, kjo, nuk, kjo nuk ju e punë dhe nuk ku asiguron një jetë natyre njerëzve të cilët ju i takoni për ditë edhe që ju bëjnë ndo të përplaseni me ministrat. Absolutisht që ne do jemi kritikus sa herë, që do shikojmë që i ministrat i te nevojat e njerëzve dhe nuk i përkrajnë, ne do jemi shumë më ndryshe nga ajo që përmëndi Zoti Basha në, në këshilin komtar, që thë pati ministra që i pan nga gjami i makinave me syzat e erta gjerëzit. Ne bëjmë këtë, se kemi një përvoj të keqe, dhe mundohemi që të bëjmë këtë që nesër kur të dhejmë të kërkojmë votat, të jemi transparent dhe të marim përsëri votat i qytetarëve. E kuptoj, unë të falenderoj, Zoti Shefalia, ndërkohë ne kemi mbritur në fund të këti edicioni që ndroj lajme, shisham e Zoti Gjemal Shefalia në këtë apsir të intervistës, mos haroni faqen ton të internetit, ora një uspik të vë. pas pak ju do të keni mundësi ndërko të ndisht një të tjera programet të drejt për drejta edhe në përmjet faqen ton të internetit. Ilvatare ju pret në orën 21, bashkë mirë këtu. aty ku ngjarja ndodh. Ora News, jo vetëm një opsion më shumë për tupër.